Por çfarë do bëni ju për ta rrëzuar atë që pretendoni se është hajdut? Këtë pastaj që këtë që thoni ju e para është lufta që bëhet në parlament që është një, është vetëm që ka tagër sot kërkojnë informacion dhe shkresa kuvendi ose deputetët e Republikës së Shqipërisë, për shembull për disa tendra në Lushnjë. Kemi tender proj që na u bën shumë dhe ca tendra të tjerë që janë hedhur aty dhe nuk më kanë ardhur akoma shkresat. Pra mendoj që gjatë së javë ti bëj thirrjen e fundit dhe për të bërë kallëzim penal gjithë drejtuesve të institucioneve të cilët nuk më kanë kthyer përgjigje, po thjesht të gjithë. Pra kupton një arrogancë që është zakonshme që ka kap administrata dhe qeverinë. Po marrim mirëqenë që këto akuzat që thoni ju janë të vërteta. Po si do bësh? Çfarë do bëni ju mo zotri? Po si çfarë do bësh ti? Marrësh kallashin? Do si si alternativë? Po, si e kundërta e Ramës, çfarë do bëni ju? Atë të marrim kallashin, sepse jo, nuk po themi për kallashin, po si do ngjalli besim tek populli nëse punohet edhe për këtë? Po besim tek populli janë me disa. Ai që thoni ju që ka bërë gjithë këtë korrupsion mban bisupe një dekadë qeverisje me korrupsion sipas jush. Ti them diçka. Ai vazhdon punën popull për të fituar. Ti them diçka. Kjo si funksionon? Se opozita një parti për të pushtet lufton ose. Ka ditë që ta dinin KQZ dërgon një fond që partitë politike dhe të bredhen në përteren, që të kenë për shpenzim. A do të keni lek tani? Përveç asaj, që jo. Pra ndodh që lekët ju a merr luli. Njerëzit presin me ne lekët i merr luli. Edhe ne unë nuk kuptoj vetëm një gjë, pse nuk pezullojmë dot lekët e lulit? Apo ju pas keni një hall më të madh, pra s'keni lekë që të bëni opozitë. Qofse do. Po thoni këtë të paktën. Po pse këtë? Se ju kanë hallin populli kështu. Jo, absolutisht nuk na kanë hallin, po kjo është një faktor absolutisht i rëndësishëm. Se populli ju di bosa me lekë dhe po, ku diun. Bosa me xhepa qerosa. Po ideja është që për cilën në rrafsh personal ti, se jo, është për te. Jo, s'ka lidhje me rrafshin personal, po ka lidhje me një diçka tjetër më të madhe. Unë bëjnë nuk po logarisë si sajmin si deputet që merë rogën nga kuvendi i Republikës Shqipëris, po flasë si qytetar që merë 5-600 lek, po flasë për Lushin, për i kthem ose atit që punon fermeje që punon tokën që merë, po edhe aji një rogë mesatare mund t'i dali 300 lek që në mujë se nuk i delë më shumë. Për t'ardhën Tiranë, edhe që të protestoj kundër Edi Ramës duhet vishte dera kryeministrisë. Zotri, ku vendi ju ka alokuar gjithmonë sa fonde vjetore, vetëm pamfleti ka denoncuar që merrni dieta, karburant, telefona, dieta që gjoja javë të gjelbërta shkoni bëni jo me popullin pra, takoni, bëni takime kështu, gjumë popullin. Shiko, të them dhe një gjë tjetër. Përveç rrogës që ju tre fishua sa ju bë? 4 fishua, nuk diskutoj. Po mirë, pra, ju rrit pra tash. Po mirë, pra, 2 milion qofse, nëse ju dini në një Tiranë që nuk ka rrogun 2 milion lek, si gazetar apo çat dush ti. Ure, dakor, kaq me një deputet, po është pra pra prisi nga deputeti që me 20 milion lek, ndërkohë që deputeti me 2 milion e 200. A ne po bëjmë def. Po bëni, po bëni ndonjë gjë për këtë popull jo. Pra se ti flet troç, mos e moho këtë. Atëherë troç më tepër se denoncoj. Po marr dieta, po. Jo, unë për të flasë personal, po marr unë. Mund më bësh pak transparencë? Po, çfarë bëj? Të ardhurave si deputet? Okej, okay, patjetër. Që të bëjmë një llogari se bësh një llogari çfarë? Unë marr 2.200.000 lekë. Kjo është pjesa e rrogës. E rrogës. Po. Mos them 2.200 ju shkoi rroga juve? 2.250.000 lekë. Sigurisht shkoi më shumë apo? Po mi pra, po kjo është sepse kur flisni ju zakonisht gazetar. Jo, ju e bëni tani ti do sa lek fusi në xhep? 3 milion fut në xhep. Ah, këto që mban. Okej. Okay. Jo, ai jo, sa fut. Mban 800 jo, ai sa fut në xhep. Unë flas sa hyn në xhep. Se sa mban shteti prapë 2.2, po, në xhep. 2.2. 2.2. Edhe un po të them. E bëj për ditë Tiranë Lushnjë ose tan premte janë Tiranë Lushnjë. Qëllon që ditën e premte jo, po zakonisht kemi dhe mbledhje, to mbledhje partisë sepse kjo parti ka qenë çik çarap dhe ne vim. Llogarit do të karburantin Lushnjë Tiranë. Po pra, po më thuaj pak dietat pra si të më tregojnë. Po ja, pra po të them 400.000 lekë karburant. 400.000 lekë karburant është veç 2.2-shës. 2.2-shës. Po. 400 të vjetra, po të vjetra. Atëherë, un po të them, të vish me autobus Tiranë-Lushnjë, të lutem ta marroj. Ti personalisht e harxhon naftë. Jam dakord. Patjetër, sepse po jo të gjithë e bëjnë këtë të interesarë. Telefoni, sa ata të tjerët që i marrin rrin këtu. Ja po ta them. Rrin në Tiranë pra dhe nuk e bëjnë këtë interesarë. Është tjetër, un po flas për Sajmirin. Dakord, pra po un dua ta di në parim. Tani të gjitha pjesërisht 400 ose... vetëm kaq keni ditur 400? Kemë telefonin. Sa e keni? 17.000 lekë. Vjetra? Po. Treja. Treja telefon. Po tani ndal oferta kështu me 20.000 lekë muaj kur ne doje okay, real apo do të gjej edhe un këtu. Po bëj replik. Okej, okay, 170 për telefon. Për telefon. Shumë bukur. Tjetër 17.000 lekë të vjetra ose 1700 lekë për çdo pjesëmarrje në komision.
Po. Që do të thotë. Mesatarisht dhe sa ju shkon? Dali një sekond. Po. Të shkon 200.000 lekë të vjetra. Në muaj. Në muaj. Po. Sepse nuk të paguam, pavarësisht unë jam në 7 komisione. Po. Ka një rregullore ku vendi të ndalon të kesh më shumë se 12 pjesëmarrje. Pra ti mund të bësh 4 komisione në ditë, njihet vetëm një. Pa. Dhe nuk mund të paguash më shumë se 12 komisione mujore. Pra, dekor. Edhe ti pse shkon të hënë mërkurë ose unë jam të sekretariati etikës, të komisioni ligje. Dhe shumë, e mos merremi me teknikalitetet, ideja është e qartë. Pra, po, tjetër ditë s'ka. Tjetër ditë janë dhe 35.000 lekë për të ngrënë. Vjetra? Po çfarë tre? Muaj. Po jo, jo, në, për çdo ditë që ti shkon në terren, që bën lushnjë Tiranë, pra brenda kësaj 12-çes. Që janë gati dhe 370.000 lekë tjera. Tjera? A, se po i nëzirë rrugës? Po, pse po i nëzirë rrugës? Na iku se u bëm tani. Më falë, ku e peti që unë s'po të tregoj? Jo, po mi tregon gjitha, po sa bëjnë gjitha këto se mi ku filli mo? Tani, shkojnë gati tek 1 milion e... Sa mi lekë? 1 milion e 300.000 lekë. Plus rogën, 3 gjys i bje? 3 e gjys, po. Oke. Tani, tani nga kjo. Tani, më thuaj ti mua. Ja, jo, një sekund. Mos fol në emrin tënd tani, sa ne po flasim. Ah, jo, do të flasim. Po jo se ti do, jo, ti do ma prishësh bisedën dhe do thuash që unë aftë harxoj se jo. Vi për ditë dhe iki për ditë. Unë jo, unë harxoj më shumë, më shumë pavarësisht. Dietat e tjera do më thuash ti mua unë i harxoj sepse unë dal gjum gjum me popullin. Po unë po flas. Tani ti jo, bëjnë gjithë këtë. Them dhe një gjë tjetër. E para një herë vetëm naftë, Lushnjë Tiranë janë 200 kilometra. Dakor, pra iku në. Dhe një po se vetëm 10 ardhin në Tiranë mbaron ajo naftë. Po pra do hash dhe nga ato tjerat pra. E po pra do hash dhe lekët e telefonit të tij. Po po s'bën 170 telefone. Po pra po bën do t'i fusësh te nafta, do rregullosh se kjo është nafta e 2006, ishte me 800 lekë. Po edhe ato tjerat për të bërë. Ja pra ti them unë të shit tjerat. Tani krudo valla po. Hani dhe byrek më njëherë se. Unë byrek unë e marr me gjiz, marr dhe vall. Po po byrek me gjiz dhe me vall. Po te shtëpia për shembull. Po të them të kthem te shtëpia te 2.200.000 mijë. Po. Kemi pleq shtëpinë? A, po mirë, kalon... po i hy ekonomisë familjare pasaj. Po, po si jo, do dalesh fushat jo. Me 2 milion lekë të vjetrat, ma shpjegohet. Hajde, hajde rro, ti thua, ne për prandaj jetojmë lush. Po mirë, keni ngritur ju këtë problem. Po si janë gjithë si ty, më burë tek opozita. Po, tani që do presës që deputetit vej të takoj elektoratin dhe të majt durt ose syt nga elektorali që ti japi një tek rakia pose i kafe të zes? Do më thonë, ju s'keni fituar dheri tani se ju nuk keni lekë bëni fushat. Su këtë po thua ti? Po jo s'po them atë unë. Kjo i bie pra se nëse s'keni... Ati më pyte për lekët që marrin deputetit në zengjinët e mdhejnë. Po e keni ngritur ju si problem në parti këtë që ku t'i gjejmë lekët të bëjmë fushat për shumë. Po pse, nuk i di partia që është zero? Partia është zero sot. Pse do ta ngrem çka do të kërkosh një partie që ka zero? Po, ju si funksiononi? Pse do t'i themi një partisë si që është një lekë nga lart më? Ah, atë ty qendro. Po, si mund të kërkuar? Si mund të thuash një partie që s'ka as i kokrë lekë që bëj? Lekë nga lart ju se mfal me çak kolondriseni unë. Se lekët shkojnë ke PD-ja zyrtare e Bashës. Ah, ti e shkojnë. Po te Basha ne si kemi premër dhënë, kemi premër ambasadat, kështu që te kjo as na ka dhënë ndonjëherë për fushat Bashat ke kaluar qoftë 1000 lekë nëpër degët. Sepse këtë mund ta them. Absolutisht. Kishit lekë absolutisht, për fushat? Zero absolutisht. Po kush i merrte ato? Nuk e di, pyetini Bashën, t'ia u thotë, t'ia u tregoi faturat, sepse edhe në 2021 që kur jep tek Zë ka zero fondu nga qeveritari Partisë Demokratike për vese kandidat për deputet, por qeveritari Partisë Demokratike zero fondu. Po tani ajo japin lekë nga lart. A ju në japin apo? Po mirë pra nga ata më shumë më. E para një herë. Më të pasur. Ja po ja po e them dhe unë në qofse gjatë fushatës do kishe dëshirë nuk të afrohet asnjë biznesmen të ndihmoj nga presioni që bëhet nga pushteti. Ja u them me sinqeriteti më të madh, por nuk të afrohen dhe shok dhe miq që të të bëjnë një dark ose të të paguajnë një dark, në qoftë se ta bëjnë thonë aman të lutem mos i trego, kam frikë por të vinë të i fton shok familje, të cilët janë biznesmen, i fton nëse be familjar, kam frikë të vinë se i shikon i deleguri Partisë Socialiste që rri ose që ha drejt me deputetin. Ose bashkë keni ju? Atë po, bashkë, natën, po ditën natën. Po mirë, ditën është tjetër gjë. Ditën, jo, po natën bashkë. Natën bashkë. Po kjo është e rëndësishme. Shikoj, ideja është... Shkon nga mënyrën, shkon ditën, natën, shkon në shpi. Atë që ofron pushteti, mënyrës se si gjithë pushtetin, gjithë... po që kosh njësit administrative si e më bërë në funksion, të cilët kanë dyfishuar personelin e tyre në krasi me ish komunat, në mënyrës se si nuk ja ofron asë një shërbim, po janë të 22 në shdo njësit administrative, 25 veda që janë patronazhim, ku e ka halën, ku e ka teze, ku e ka gjajnë.
Por edhe unë e kam thënë gjithmonë dhe nga Kup Vendi, po dhe e them në gjithë intervistat e mia dhe dung fungu i plerave është në funksion të zgjedhjeve. Pra të asaj që Partia Socialiste tani kanë filluar që janë kthyr, janë lodhur me të majtë, po merr dhe me djathtë për bërë një qok, një tender, me një djathtë për të marrë ata se kaq shumë i kanë furnizuar njerëzit e tyre. Njerëzit janë të lodhur, e di pse, se ka një lloj presioni ta marrë me mësuesët, një presion i jashtëzakonshëm që i ndodh atyre duke i bërë presionin që do luftosh me dosjen fund fare, duke qenë se këtu çdo ditë më tepër largohen xhensit dhe rrudhen shkollat. Po të vish me ca shkolla në Lushnjë, janë 5 klasë me klasë, pra. Në një klasë jep zyshja fillore si jep për klasën e parë, klasën e dytë, klasën e tretë, klasën e katërt, klasën e pestë. Çfarë do mësonë ata njerëz nga 5 minuta, pra po rrisim një brez, ku diun, një ça brez tani, po rrisim. Jeni i vetëdijshëm ju që siç janë punët dhe siç po shkojnë punët mes jush, do humbisni sërish edhe në zgjedhjet e ardhshme? Unë them që në qoftë se jemi në limitet e gjes, e shikoj me trishtim, por për të më tjetë du të bëj një kapërdim të jeshtë zakonëshëm, por e para një për të rifitu në ndërkomtarët. Po si du t'i rifitosh në ndërkomtarët kur ke... Mi pra, zhjide ka plot, po unë them që du të bëjmë një kapërdim për të rifitur në ndërkomtarë, mardhenë në ndërkomtarë, e dyta. Du të bëjmë një kapërdim për të fituar masën, qoftë dhe për dës pa knaqur, po të përfitur pjesën gri. Pra do të dalim me alternativë. Alternativa dilem me individ patjetër që njihen në zonë, individ që por Berishën nuk ka më kontestime, domethënë është i gjithë pranuar mes jush? Unë mendoj që Berisha në pjesën e demokratisë. Jo, absolutisht. Ne nim po shkuam pa kushte. Të tipit që të mos jetë kandidat për kryeministër etj. Po themi gjë, nëse do të kishte kushte. Si sekretari ju s'e pranuat, po pastaj pranuat. Nëse ju nështruan vullnetit shumicës, jo se pranim, por me dëshira pavarësisht gjës, pranuam që nuk e mundëm do të Berishën për të qenë sinqerë në ideologji. Prapse ideologjia që përcollim ne, që duhet kishë ndryshim një frym të re, nuk asu përthith, as mori frym nga të gjithë njerëzit. Pra, tek e fundit, pjesë e militantëve stoik Partisë Demokratike i venin në 100% zotit Berisha. Do të thënë ju mendoni që vetëm me Berishën kryetar keni ndonjë shans për të fituar? Ju nuk e këtë bindje keni ju? Unë nuk e di pse më nxjerr këto konkluzione kur unë thash të kundërtën. Jo, po, gjithat... a u bashkuat për të fituar? Absolutisht. Po pse për të dhe ju nënshtruat vullnetit të shumicës? Po pra, po për çfarë ju nënshtruat? Ata rënesën për para njërë, unë si se mirë dhe shumë të tjerë që një fund ne nuk i nënshtrojmë asgjë. Unë vetëm jo, njeriu. Jo, a keni ambicie ju për të ardhur në pushtet pra? Unë vetëm njeriu jam në shtruar, po ai nuk jeton më. Dakor, vetëm pra, babës po, tim. Ideja është pra, ju në shtruat shumicës po thoni pra. Patjetër që po. Unë të shumicës. Jo, ju në shtruam, po u bashkuam pra, në ndonjësh patjetër. Po mirë, nuk e menduat që nëse do dilnit më vete do ishit pakic jo, ndoshta, por do ngjallnit frym tek populli. Edhe këtë llogari. Më shumë se sa shumica që edhe këtë llogari. Edhe këtë llogari. Do nëse nisemi me këtë logjik. Edhe këtë llogari e bëm. Po, prapse doli. Dhe nuk e provuam në 6 mars, e provuam edhe në 14 maj. Pra një llogari e bër rrjedhshëm dhe pa gabime që njerëzit. Edhe si duket kjo llogari që ju keni bërë këtë kompromis, po e pranojmë të shkojmë me shumicën. Dhe ç't bëjmë pastaj? Për të fituar sfitojmë, po rrim në opozitë, po të paktën do jemi në lista për për të qenë deputet. Jo, se mund të jetë kjo llogari, pse? E para një herë, dakord. Duket absurde. Ja, po e quajmë në një moment se e ka bërë se miri këtë pak. Po si pa të fare? Jo, dakord, pra. Po e quajmë se e ka bërë se miri këtë pak, por ti je bindur që ky pak nuk funksionon sepse se miri nuk prodhon dot gjë në raport me njerëzit. Pra, mund të jetë kjo lista, mund të jetë shumë e reduktuar lista në të raport me atë çka pretendojnë gjithë deputetët dhe koka treguar që jo të gjithë deputetët ose jo të gjithë deputetët janë rikandiduar. Absolutisht nuk e kam këtë ambicie mënyrën se si po ndodh dhe po shkon, duke qenë një mandati më i shkurtur në logjikën time dhe ajse kam ndjekur unë proceset politike, sepse nuk kemi prodhuar ose kemi prodhuar më tepër konflikt brenda vetit, kemi gërryr Partinë Demokratike dhe atë çka ka dash thot Partia Demokratike se sa realisht ndodh ose ka ndodhur në mandatet e tjera. Nuk kemi prodhuar dot politik 2 vjet sepse jemi marrë me veten tonë dhe kemi munduar pavarësisht individualisht, po flas në përgjithësi në shumatrice, po pavarësisht individualisht kemi kërkuar dhe kemi denoncuar
apo kemi vend pa problematike të zonave ku vim, apo në komision të ligjeve kemi bër gjithmonë oponencë gjithë ligjeve që në gjykimin ton kanë qenë hajdute, por kjo nuk e ka penguar kurrë majorancën ose nuk e kemi në atë kulturë politike sa me ato logjikën ton politike ne mund të punojmë dhe dikujt nga pjesa tjetër nga qesh majorancë që votoi sepse ju e dini që këtu kartoni ngrihet qorrazi. Gjithsesi, un mendoj që Partia Demokratike është në limitet e saj për të bërë këtë kursin që të nisa, fituar marrëdhënien e kombëtare dhe fituar besimin e pjesës gri, por patjetër që duhet gjetë një zgjidhje dhe zgjidhja është vetëm tek kodi zgjedhor. Pa kodi zgjedhor. Kodin zgjedhor nuk e do asnjëri, ndryshe se u bë reforma, dështoi për të disa të njëra, asnjëra pal nuk e do. Kush tha që nuk e do? Po nuk e do asnjëra pal. Unë jam ndër ata që dua listat e hapura. Po pra, po nuk e ke ditë ndonjëherë. Dhe ne nuk e pse rri kundër vullnetit, qoftë nuk të duan njerëz të tulla, nuk të duan njerëz të terren, nuk e pse rri. Po mirë, pra, jam dakord që nuk kanë vullnet palët pra, se do ishte bërë kodi zgjedhor reforma. Tani Rama me këtë kod që është aktuale ka fituar. Po vetë the këta natën janë bashk. Kështu që çfarë do bëjnë këta? Do bëjnë reformë zgjedhore. Tani do jemi kujdes për ato që them dhe mënyrën se si e them, sepse po mi merr gjithat mirëqena. Por gjithsesi, është ajo gjysma e vërtetës, po. Patjetër që po në 96%, ideja është që në gjykimin tim... Po pra, po mbi këtë lloj të vërtete, edhe pse 60%, ka një... Cili është rezultati perceptimi... që ju do rrini në opozit, që ai tjetri do vazhdoj të fitoj, po, që ju nuk fitoni do të, që ju do luftoni maksimumi vetëm për kush të futet në listë, po tani është kjo pra... Edhe do marrim... Po jemi naiv tani... Tani e para njerë, unë nuk besoj që ka deputet shumë deputet që nuk ose ka ardhë njët ose ka ku di kemi ardhë me lek borx deri tani për të marrë 2 milionë që në rrogës na doli. Sa do fitoni ju në 2025-ën? Nga 1-10 i sinqert. Në gjendesi si jemi po, aktual do ndodhi mrekullia çdo puni. Po jo patjetër që do ndodhi mrekullia. Po çmrekulli do ndodhi seriozisht. Po ja do ta dëgjosh patjetër. Un nga një sot që shihemi raporti është 3-7 në favor të humbjes.